retorica politica come pressione mediatica. E con pagansi dritture, Lucas, vuoi fare i mondi in rapporto con la retorica politica di fortissime, o con reagimi di fortissime. Tu per vicino per paziente, per trupa e procuror, o per trupa e tuesme, per cilët janë ata, praticisht, që kanë bërë të mundur që prokuroria posaçme të hetoj apo të ndjej zyrtar të lartë apo çështje të tillë të organizuar. Nuk kanë asnjë ndikimi në punën e zyrtarëve, por edhe të prokurorëve dhe të hetuesve. Patjetër, jemi vëmendshëm kur nga retorika, nga diskutimet politike apo qoftë edhe nga ato mediatike evidentohen të dhëna që na interesojnë për hetimin, ne kushtojmë në hetimet tona, evidentohen problematika në raport me institucionin që u drejtoi, që ne që problematika apo politika që mund të qëndrojnë, që ne pikërisht të reflektojmë në raport me këto politika, me këto problematika që evidentohen, por e them këtë që nuk më shqetëson retorika politike në raport me hetimin dhe orientimin e hetimit. Nuk në shqetëson. Në përmëndë të zonë, në shkëtë.